Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pjeni këtë gjdo dark dhe do zgjoheni më të dopsuar gjdo dit në mëngjes. Ju duhet ta konsumoni këtë përbërës gjdo dit. Êshtë lir, i lirë, krejtësisht i disponueshëm dhe do të përmirësoj shëndetin tuaj por a e dini se si mund të përdor një mjaltin për të përshpejtuar procesin e humbje së peshës. Nëse përzini mjaltin me kanel, ju do të bëni një kombinim më të fuqishëm i cili do t'ju bëj të humbisni në peshë dhe të digjni dhjamin gjatë natës. Kanela mund të ofroj shumë përfitime shëndetësore të tila si do të përmjërsojnë gjurën e styve tuaj, do të zvogëlojnë nivelin e kolesterolit, do të rrisë qarkullimin e gjakut, do të jeti përsosur për zemrën, për stomakun, zorë dhe gjëja më e mirë, për kanelën është do të përshpejtoj, humbje në pesh shpejt, madje edhe kur ju flini. Jo mundet që ta përdorni kanelën si një shtojtës për të gjitha vaktet të uaja me një lukë qaj. Ju mund të zëvëndësoni sheqerin me kanelën plotësisht ose pjesërisht ose të bëni një përzjerje të veçantë për humbje peshe dhe tapini regullisht. Ja se qëfar duhet të bëni, është shumë e thjesht, por jash zakonisht efektive. Në një të ngjere me ujtë valuar, me 200 ml uj, shtoni një të dytën, luk qaj me kanel pluhur, lëreni atë për 30 minuta. Kur të jetë ftohur disi, shtoni një luk mjalt dhe vendoste një masë në frigorifer. Pini një gotë nga kjo pije, super e shëndec me 30 minuta, parës të të shkoni në gjumë. Siguroni që të mos shtoni asgjë tjetër në këtë pije. Ky kombinim do të pastroj traktin tuaj të tretjes, do të heq parazitë dhe kërpudhat me bakteret e tjera. Pija magjike për të dopsuar. Ky tonik është një mundësi e artë për të detoksifikuar organizmin në mënyrë natyrale, por edhe për të humbur në peshë. Për më tepër është mjafti dobishëm për ata të cilët kanë shqetësime me stomakun apo me aparatin tretës, por edhe gjdo person pas ti kanë gronë shumë. Përgatitja ju duhet 60 ml uthullmolle, 10 g ginger plur, 50 g mjalt, 1 litr uj. Mjafton t'i përzdjenit të gjithë përbërsit mund të apini atë të ndarë në 5 gota gjatë gjithë ditës, 2 në mëngjes, gjusë ore para se të hanë një vaktin, një got e gjusë të para drekës, një got pas dite dhe të fundi gjusë të para darkës. Pia ideale për të humbur në pesh dhe për të pastruar trupin tuaj. Nëse dëshironi që të humbisni në pesh, A të herë duhet që të pastroni trupin tuaj dhe të ndiheni të sigurt me këtë përgatitje naturalë që do t'ju njohim në këtë video të përbër nga minti, portokali dhe qaj i gjelbër. Duke e konsumuar këtë pje, ju do të përmirësoni të tërë shëndetin e përgjithshëm. Qaj i gjelbër është i avë që t'a shpejtoj metabolizmin, dhe ndihmon në absorbimin dhe procesin të i ndyrave. Duke pirë këtë qaj të gjelë për gjdo dit, ju do të jeni të aftis vëgëloni rezicet e së mundjeve të zemrës, së mundjeve të lëkurës, sulmet në tru, sheqerin e lartë në gjak, shtypjen e lartë të gjakut e të tjerë. Në anën tjetër, portokajt janë shumë të shëndechëm, për shkak të vetive antioksiduese që ata kanë. Ata nuk përmbajnë do një loj të indyrave të ngopura, por janë të mbushur me fibra të cilat janë shumë të nevojshme për njërzit të cilat kanë probleme me mbi peshen. Veç kësaj, portokajt kanë efekte pozitiv edhe kur bëhet fjalë për balafacimin e së mundjeve, kardiovaskulare, artritit e të tjerë. Në fund, minti është i pasur me kalium, hekur, magnez dhe kalcium. Kjo bim e përmjërson procesin e tretjes e ushqimit, ndërka që një kohësisht e ndihmon organismin që me lehtësi të djegin dyrën dhe të parendaloj fryërjen e barkut, përgatitit e piesë, Vloni një litër ujë për 3 deri në 4 minuta. Temperatura e ujit duhet të jetë rreth 8 deri në 85 gradë Celsius. Shtoni 5 çese çaj të gjelbër dhe lëreni ujin që të ftohet për 3 deri në 5 minuta. Largojeni çeset e çajit të gjelbër. Pastrojeni portokallin dhe prieni bashk me lëvorë qaj e gjelëbër vendoseni në një e në gjami, shtoja një riskat e portokallit dhe në fund edhe disa gjete të freskë të aminti. Mbyllëni e në gjami dhe lëreni ashtu për tërë natën. Ju pastaj duhet të konsumoni një gotë të këstaj pije para gjdo vakti. Kjo është pija magjike për të humbur në peshë. Tashmë që vera është shpran gjithshka që femrat mendojnë është se si ato të duken bukur sidomos në bregdet dhe naturisht që veç sportit dhe regjimit ushqimor mendojnë se edhe ka kombinime ushqimesh dhe piesh të cilat janë mjaft efikase për humbje në pesh por edhe ndihmojnë organizmin ton. Për bërsi që do t'ju duhen janë, 2 lukë qaj lëngë limoni, 1 lukë qaj mjaltë dhe ujë. Përgatitja shumë e letë, krejt që farë duhet që të bëni, është që të përzdjeni mjaltin dhe lëngu në limonit në një gotë me ujë. Përdorimi Konsumojni këtë pje në mëngjes në stomakun bosh, gjithashtu ju duhet që ta konsumoni edhe gjatë natës para se të flini do ngeleni pa fjalë. Kjo është pia që përdorin edhe vipat për të humbur në peshë. Zhduke e disa kilogramëve të bezdishëm mund të jetë një stres i madhë dhe shpesh dieta duket si një rrug e pafund. Kjo nuk do të tho që humbja e shëndec me e peshës është e pa mundur. Por, mënyra më e mirë për të humbur gjithmon peshën është të bëni disa ndryshime në stilin e jetesës. Një ndryshimi let mund të bëj është që të zëvëndësoni një vakt me diçka të shëndechme si për shëmbull, pijen me limon që përdorin edhe vipat dërkomtar. Pse mund të funksionon të për ju, është e ullët në kalori, nuk ka cilës ti si magjike rët limoni që e bëjnë të mirë për humbje në peshës, por rëthjesht është i ullët në kalori. Ushtrimi me sigurim mund të ndihmoj në humbje në peshës, por nuk bën shumë mirë nëse i duke ngrënë më shumë kalori. Limonata që përdorën edhe vipat është kjo, një e dyta limon ose dy luk gjele lëng limoni. Një e dyta luk gjele mjal bio, një e dyta luk gjele spets djegës i kuqë, dhe një kohës ishtë 300 ml uj. Zëvëndëstimi një vakti me këtë lëngë është një mënyrë e thjeshtë për të ullur konsumin tuaj të përditëshëm të kalorive, dhe ndoshta stimulon edhe metabolizmin tuaj. Kjo djetë ka funksionuar për këngtaren Beyonce, cila bëri pjen e limonit të famshëm në vitin 2006, ku ajo pretendojës të ndihmoj të humë të shumë shpejt 20 kg për rolin e saj në një film. Me gjitha të ju nuk e një nevoj të hiqni një tërstisht dorë nga ushqimet, por është dhe vetëm një vakti në dit me limonat, do të ndihmoj në ulljen e numri tuaj të përdiqëm të kalorive. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!